Ri do të bëhet shumë mirë, por ndërkohë jam shumë i kënaqur se mbas kaq vitesh Ismail Morina ka ardhur në studio. Për mua është kënaqësi personale që ti je këtu afër me mua dhe kam disa pyetje që kam dashur t'i bëj gjithmonë dhe që jam shumë i bindur që ti me do të dish të më japësh ashtu si janë. Pyetja e parë, mirë se erdhe. Ju si gjeta, kësia është edhe personale imja, edhe e tham me bindje, që i më i miri, me bindje personale, më i miri dhe kënërje gazetari shqiptare. Oh, jam i privilegjuar. Mosë mbora me kundërshtuar shumë? Shiko, unë të, një regjia më thotë që unë të them ty ballist Morina, se ndryshe Ismail Morina njerëzit ngatrohen, unë do vazhdoj të them Ismail Morina. Unë ta shpjegoj këtë pjesë? Po, të lutem. Atëherë, ekzistojnë dy, në rastin tim, Ismail Morina si individ, dhe ballist Morina si personazh. Okej. Inicius, materializus dhe finalizus i veprës autoktonus në Beograd. Pse mendon ti kanë shumë qejf të të kapi policia dhe të të mbaj dhe të të mërzisi nga pak? Mendon që janë të shqetësuar për atë pistoletën që mban, e cila me qëra fjala ndalohet me ligjin e shtetit, apo ka këtu në një situatë, si pas mendimit tënd, që shkon për te i reguloreve të shtetit, një shtet ku njerëzit mbajnë pistoleta me shumë dëshirë? Ndigjo, mendoj që sidomos rasti funit tani, është një rast që shkon tek paradoksalia dhe tek qesharakja. Mendimi im personal është që strukturat e drejtësisë shqiptare, kryesisht ato teknikisht, nëse flasim, kanë probleme serioze. Të karakterit profesional apo të pozicionimit? Karakterit personal. Jo të pozicionimit, karakterit personal. Pra, flasim për, bëj një shembull, në moment kur unë jam dënuar fillimisht nga gjykata e qarkut Tiranë, ka qenë shkruar e zezë në të bardhë që unë shërbimin e provës duhet të bëja në Kukës, dhe pa pritmas, na thonë që shërbimin e provës duhet jetë në Durrës, që unë nuk kam qenë farë në djeni. Pra, pikërish për këtë flasë që ka probleme serioze në këtë aspekt. Shiko, një nga Shqipëria ka pasur shumë trima, ka pasur gjithmonë trima. Një nga aksionet më të çuditshme që janë bërë trimave në këtë vend, historikisht, është që ata janë delegjitimuar. Duke, për shembull, një nga delegjitimimet është që një trim që ka bërë një ngjarje të veçantë, ngjarja Statium ka qenë e papërsëritshme. Çdo njeri me dy fije mund të kokë duhet ta kuptojë që ka qenë e papërsëritshme. Do ta flasim dhe këtë, po një pjesë për këtyre njerëzve, për tu delegjitimuar quhen për shembull spion. Dhe un kam dëgjuar njerëz edhe të botës mediatike që thanë, lere se ai është një spion i Serbisë. Si e përpunon ti këtë akuzë? Atëherë, unë mendoj që sot për sot në Shqipëri flas. Ka marrë shumë hov ajo bota e ksenocentrizmit. Pra, unë do kisha qenë në dakord që të gjejmë një kompromis mes etnocentrizmit dhe ksenocentrizmit, por duke qenë që ka shumë ksenocentrizm dhe pëlqejet shumë e huja, atëhere detyrimisht që e jona lihet mazdora, kështu që nuk më befason kjo pjesë. Mendon që bëhet për një qëllim të caktuar? Absolutisht po. Ka tendenca të qarta. Mendon që ta kanë falur serbët atë që ke bërë në stadium? Një gjë, realisht në këtë moment, unë mendoj që serbët nuk do më donin atje. Nuk do të donin atje? Nuk do më donin sepse kemi një proces që quhet Ballkani hapur, edhe kjo është ironi e fatit për mua që unë më ndihmon. Në mënyrë paradoksale të ndihmon? Në mënyrë paradoksale, pra kemi një proces që kemi Shqipërinë, Maqedoninë dhe Beogradin, që e kanë iniciuar këtë proces, dhe duke përdorur logjikën gjithmonë, nuk mendoj që Serbisë në këtë moment, siç ishte rasti i Kroacisë ku unë kam vujt shumë, por më shumë familja ime, sinqerisht, nuk mendoj që Serbisë do interesonte Morina në Beograd, sepse do prishte punë të Ballkanit hapur. Do bënte edhe një zhurmë shumë të madhe, pa dyshim. Absolutisht. Kështu që unë, parimisht, do kisha thonë që, okej,
pse mos kemi edhe marrëveshje me Serbinë, por duke qenë se ekzistojnë probleme serioze, serioze të pazgjidhura, atëherë unë nuk mund të jem pro i kësaj gjoje, por ironia fatit sill që unë nuk ta kisha imagjinuar që Balkoni hapur do ishte një plus për mua në këtë moment. Pastaj se çfarë do ndodh, pastaj nuk e di. Flasim pak për atë për shenjën autoktonus. Ka patur pretendime Ismail që ne nuk e kemi patur shumë të njohur si design në Shqipëri dhe në Kosovë. Ndërkohë autoktonus se Shqipëria e Madhe është një prodhim artificial i propagandës serbe dhe se ti nuk kishe ku ta gjeje dhe ku ta shpikje një design të asaj natyre. Në fakt, ku është prodhuar ajo? Si ka lindur ideja e saj? Një gjo, ideja ka qenë pothuajse për 90%, 95% e imja. Personale? Personale. Kush ka marrë pjesë në 5% që në tjetër? Ka qenë një djon nga Shkupi, që ka qenë atë natë me mu. Okej. Okay. Edhe... Pse a i nuk përmëndet kur? Por edhe për faktin që ndodhi një shtet që pavarësisht se sot teknikisht mund të themi që kemi marrëdhënie të mira, por gjithsesi nuk është i tutelum as nga autoritetet shqiptare atje. Po mendoj, nuk është anash, por po mendoj që ekziston gjithmonë rreziku që të ketë ndonjë kanosin ndonjë. Keni ju vazhdoni ju të keni një miqësi me të? Gjithmonë. Domethënë ky dialosh është një dëshmitar i shkëlqyer i asaj që praktikisht ka ndodhur atje. Ai ka qenë me mua atë natë. Mirë. Shumë bukur. Un kam qenë në Shkup kur ka ndodhur ngjarja, e kemi parë dhe leta ndërtojmë për pak sekonda, të lutem qëndro me mua. Absolut. Sepse ajo ndeshje ishte një ndeshje që kishte një pritshmëri shumë të madhe emocionale. Pra shqiptarët shkojnë në Beograd, ata janë rivalët tan më të këqij, na kanë bër, nuk na kanë dash kur, nuk na duan kur, kanë bërë shumë krime ndaj nesh, duke filluar nga Nishi deri në Sarand poshtë, edhe në Durrës gjithashtu. Nuk e më bën shumë përshtypje fakti që ushtari serb me shpatë i binte detit duke thënë zhivelo, roft. Do të thënë detit. Imagjinoj njeriu. Por pra kishte pritshmëri. Dhe me thënë të drejtën, askush nga ne nuk e mendonte që do të ndodhte një ngjarje e tillë. Ti e ke shpjeguar në një program, në Mosgaboj, ke dhënë një intervistë të vetë me një kolegu ton të punës, e ke treguar atë ngjarje atje, po një dokumentar, i cili nuk e di pse nuk transmetohet shpesh, po shikuesit tan kanë një kureshtje. Mundesh të lutem të më ndërtosh me një lloj konciziteti atë 24 orësh edhe një herë për hatrin tim. 24 orëshin e fundit. E fundit. Ka qenë një ngarkum, miks emocionesh, duke nisë pa komplekse, thamë, nga frika. Okej. Okay. Jo nga frika, sincerisht, për jetën ti, po nga frika se mos dështoj. Kjo ka qenë e primare. Edhe organizimi gjithë kësaj, dhe më honë, gjithë pritja ka qenë shumë vrasëse. Më honë, kanë qenë diku 17 orë që kam prit që të... Pa lëvizur? Po, pa lëvizur. Në Mosgaboj ka qenë një kish afër stadionit? Po. Mund të shfizërosin të shpjegoj pak këtë pjesën? Të lutë. Atëherë. Duke qenë që fillimisht nuk e kam pas plan që unë të ngjitem kishë, finalizoj atë që kam bon nga kisha, kanë qenë disa pika tjera, por që në fund pasaj nuk kam arrit, edhe ka qenë një moment i funit që unë kam vendos të ngjitem kish. Më falë, ti e ngjitur në kish dhe ti nuk e shihje stadiumin? Jam ngjitur gjerë ke harqet e kishës, okay, para kupoles, okay, dhe shifje gjysë stadiumit. Dhe në më honë, kam fut brenda flamurit dhe ka qenë e momenti ku unë jam gjithë sipër për të pa më mirë. Po, desha të them që ta kam raport më sërbë. Që ndje i farë fajtë, thëmë drejten, më ndoj që nuk ka qenë elegante fare, më ndoj që ka qenë pak edhe ofenduse, kështu që... Si aksion? Përdorja kishës. A përdorja e kishës? Përdorja kishës. Përdorimi kishës, okej. Okay. Pavarësisht se unë nuk kam bo asë një vandalizim kjart në kishë. Cila është kamra? Ku
ku mund drejtohemi. Është atje ku është ndezur një. U drejtohem serve, u kërkoj falje lidhe me kishën, haptas, sy me sy. Nuk ka qenë asë një qëllimi keqë që unë i di që ju jeni besimtarë të fortë, nuk ka qenë asë një qëllimi keqë nda jush në këtë pjesë, ka qenë një vendim i momentit fundit, kështu që pavarësisht gjithasaj që ka ndohë, unë gjithmonë kam pasë qëllimet mira. Natyrisht që unë e du të timen. Shiko, ajo që ndodhi gjatë, përpara se ndodhi dhe ngjarja, kishte një dritshmëri të madhe në raport me atë që do ndodhi. Bile, u tha që ultrasit serb, që në fakt ishin në stadium dhe ato njerëzit pa flok, me egërsira, me tatuaje, të cilët kishin realizuar për të vërtetës një presion psikologjik shumë të madh ndaj jo vetëm lojtarëve tanë, po ndaj shqiptarëve që shihnin, ndaj atyre që ndiqnin ndeshjen e kështu me radhë. Mendon që në një kuptim, kjo ngjarje ka qenë një lloj reciprociteti në raport me bullizimi, agresiviteti, arroganca, meritonte një ngjarje të tillë spektakolare? Jam plotësisht dakord, 100%, 100%. Më vjen keq që, okej, është vërtet që unë kam përdorë sportin për një qëllim timin, por nëse kthehemi në kohë dhe shohim gjithë ngjarën para ndeshjes, duke filluar edhe një muaj para ndeshjes, shohim një polarizim qëllimshëm, sidomos nga Beogradi, të ndeshjes, në mëhon të gjithë sfides, duke nisur në majmen shumë mirë që ka pas një kategorizim mes shqiptarëve këtu dhe shqiptarëve të Kosovës, unë i quaj shqiptarë të Kosovës, nuk i quaj kosovar, duke thonë që do i pranojmë shqiptarët të Shqipërisë që janë me nashëtësi shqiptarë, por jo ato të Kosovës, pra duke fut tema për ta polarizu gjithë situatën. Nëse ne kemi ardhë në atë situatë që imi gjendë atë natë, ka qenë pikërisht polarizimi qëllimshëm që është bërë. Dhe mund të theksoj një diçka. Kur kombëtarja shqiptare e futbollit ka zbrit në aeroportin e Nikola Tesla, datën e 13, domthonjë një ditë para ndeshjes, kanë hyrë në autobus, ata janë prit nga policia e Republikës Serbisë me maska në fytyrë. Pse mendon ka ndodhur kjo? Presion. Presion ose një lloj shqetësimi se mos ndoshta mund të kishte një lloj ekstremizimi të situatës. Dëgjoj. Mund të ketë një element taktik. Unë mendoj që mund e kam qartë një filmim që futet polici në autobusin e kombëtarës, flet me shoferin me maska, pra si të ishte një aksion antiterror, kur mund të futet një polic tjetër, letërin ato në fugon ku do të rrinë, mund të futet një polic tjetër edhe që shpjegonte. Qartë. A diti, Ismail, çfarë ka ndodhur me fatin e flamurit? Sinqerisht jo, më intereson shumë. Më intereson shumë jo personalisht për veti. Unë mendoj që vepra autoktonus, fatkesish jemi edhe një shoqëri e fragmentuar dhe unë pikërisht vetëm... Kush e kishte prodhuar atë flamur? Në çfarë kuptimi? Kush e ka prodhuar? Kush e ka bërë? Materialisht? Materialisht. Është bërë në Itali në një makinë shtymi, kështu... Dyqan që shtypin fanella gjana. Okej. Kë ka qenë një letemi një veprim shumë interesant, varet nga këndvështrimi, serbet janë shumë paknaqur. Mendon që shqiptarët nuk të kanë dhënë respektin që meriton, ka një loj zbejet, ti më ndjenë ti në një loj zbejet interesin ndaj ati veprimi, letemi? Zbejen, jo, sepse problemi është, fakti është që unë mendoj që autoktonus është si puna verës në kantina. Aqë më shumë të kalojnë vitet, aqë më shumë dhe jetë pikë referimi për shqiptarët. Kurse tek përkreja shqiptarët në mënyrë absolutë, në kur kam qenë Kroaci, kam pas përkrejën e shqiptarëve që kanë zbrit rrugëve të kryeqytetit shqiptarëve, Tiranës dhe kanë protestu maksimalisht, kështu që nuk do ishte shumë e pa drejt të flitë një gjatë tjilë. Ndjen që është interesante për ty që lidhesh me një ngjarje të tillë spektakolare? Tani më në jetë, të jetë balist Morina i dronit me flamur në qëndër të stadionit Beogradit. Ndigjo, edhe pse e kam ditë se qëfar po bëjnë, e kam dashtë të bëjnë, mi falenderojmë Zotin. Ndjem krenar. Pyeta e fundit për ty. Ti ke tre fëmijë. Po.
keni je martuar me një zonjë italiane apo? Dy djemve i ke vënë dy emra. Po. Nuk do t'ja u themi, po njëri është emër i italian, si me thënë, ndërsa emri tjetër është thellësisht shqiptar. Po. Njëre para punës, zonja është dakord dhe mendon zonja që është martuar me një shqiptar të çmendur? Do të pyta jo. Do të pyta jo. Do të pyta jo për këtë. Por ka qenë një dakordsi totale. Lidhe me emrat flas. Dakordsi totale, edhe pse po të shikosh sepse fëmijët kanë edhe mbi emrin tim, kështu që ka më shumë shqiptarizëm se italianizëm. Por ato po rritën dhe studiojnë atje, ndoshta do balancohet kjo pjesa. Shiko, ti më ke kërkuar mua që në 10 vjetorin e kësaj ngjarje të bëhet një intervistë në fshat. Po. Dhe un absolutisht e kam planuar me dëshirë, por kam një kërkesë. Shpreu. Un dua që aty të jetë e gjithë familja Morina, duhet të jetë dhe zonja, kam për dhe atë, duhet t'ja bëj asaj këtë pyetjen. Absolutisht, në asë si kompleks. Ke koza di që di unë albaneze patë, ma molto simpatiko. Bizona chiedere a lei. Ecco, lei forse ci sta guardando, ci sta guardando, e bisogna chiedere a lei se sono pazzo o meno. E vërteta është che tu sei grande. Kjo është pak, por e sigurt. Të falenderoj me gjithë zemër që erdhe në studio. Kam një diçka. Kjo është surprizë totale, dhe mëna është befasi totale. Nga që të kam për zemër, kam punë një diçka, me zemër. Po. Është një fanelë shtypra, autoktonus. Ah. Balisë me pjesë shqiptarë me fisë, ke pliqin tu. Edhe mund t'ja detyrojmë dhe kamerave, është e jotja, mund t'a përdorish ndeshë futbollin në Silun, mund t'a vesh në kornizë, mund vesh çfarë duash. Do të bëj një, do pyes në shtëpi, ku të vendosin ata të rrit, atë gjën do bëjmë dhe ne, po të falenderoj me gjithë zemër. Dhe në fakt, autoktone duhet ishte gjithë territori shqiptar. Këtu nuk ka një gabim teknik. Absolutisht jo. Është, unë jemi të kurur, sepse na kanë marrë territore, dhe nuk kemi mujtë me rezistua. Kështu që të falenderoj me gjithë zemër. Gjithë njëtë. Edhe është kënaqësi për mua. Ta është të në shikues, mas pak minuta është vjen një nga shkrimtarët më të dashur, shqiptar, që ka shkruar që 78-ën, po këto 30 vjetë ka një prodhimtari të jashtëzakonshme. Është një mik i imi, i ngrohtë dhe i butë dhe i mençur, Fatos Kongoli, mas pak minuta është më së largoni nga ne, një bisedë me tone të ulura për gjëra të rëndësishme. Faleminderit.